Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mos e mbani më telefonin kur jeni shtrir, ajo që fa ndodh me kocka tuaja është serioze. Njëriu ka nevoj për një pushim dhe rikuperimi gjatë dhe 24 orëshit, përfshirë këtu e dhe orët e gjumit. Kjo periud e qlodhjes dhe e rikuperimit ka sasti kohore optimale, varëstisht nivelit të lodhjes, lojtë dhe primtaris ditore, por nuk është pa fund. Te primi me qëndrimin shtrir të kujton pasojat e astronantëve, nga qëndrimi në hapsir me munges graviteti. Struktura kockore është programuar për peshmbajti dhe përbalim të trusnis fizike. Një munges të tyre, ajo struktura kockore, do të filloj të unë bast minerale, të cilat përbëjnë densitetin kockor. Pas një nga qëndrimi shtrir ose pasiv, për një ko jashtë normales, ka marrë mesajin se nuk i duhen më. Në rastin kur kjo ko konsumohet në prani të paiseve me val, ku hyndhe celulari, na duhet të logarisim dhe efektin potencues negativ të radiacionit radiofrekuent i cili me anë të jonizimit të ajrit ndiko në metabolizmi kockor duke shbalancuar aktivitetin rezorbues ose kock formues. Në fakt, a i nëzit osteoklastet dhe frenon osteoblastet me pasoj dopsim të strukturës kockore që perceptohet me dhimbje të strukturave osteroartikulare, si dhe mos në qëndrim dhe eci në këmp, ose në mbajti të peshave, dhe gjatë ushtrimit të aparatit skeletor në sforcime dhe tensione fizike. Arsua pse nuk preferohet të flini me telefon pran trupit. Një studimi bërë kohët e fundit nga Instituti Kombëtar Shëndetsor në Britani, në parlemerojnë të bëjnë kujdes nga rezet e telefonave, sepse shkakton një së mundit të të mershme. Rezatimi i telefonit celular mund të paraqes rezik për kancer të caktuar për disa individ. 6% e mive me shkuj të ekspozuar da i të një titulloj rezatimi e motojnë telefonat të në celular me gjithë në sasishëm më të më dha, zhvilluar një loj kanceri në zemrat e tyre. Kylloj i stodimit është me i masë e programi kombëtar i toksikologjisë që ka kryër ndë njëherë për efektet kancerogjene të rezatimit të celularit. Most flini as njëherë me telefon në afër. Mbajtje e telefonit të afër gjatë gjumit mund të shkaktoj kancer dhe infertilitet par lajmërojnë zyrtarës shëndetsorë Departamenti Kalifornisë për shëndetësi ka bërë të ditur se rezatimi nga pajisit në dërlidin me kancerin dhe infertilitetin. Ekspozimin të ajrezikut është me i lartë kur telefonat kanë më pak valë të shërbimit operativ ose nëse janë duke shkarkuar apo transmituar në një video. Departamenti Kalifornisë për shëndetësi, pajlemëron njërzit të mbajnë telefonat e tyre lartë vetes gjatë kohës të fjetjes për të reduktuar rezatimin dhe rezicet mbi shëndetin. detin. 4 arsye që duhet të largohën nga telefoni juaj kur të shkoni në banjë. A i një telefonin tuaj me ju sa her që shkoni në banjë, e po nuk jeni i vetëm. Në fakt, ka një shans të mirë që po e dëgjoni këtë video. Si pas një sondajit të kryer në gjëndin e medjave, raporti medjave sociale të njel senit. 90% njërzve e njërzve i sidhin telefonat të tyre në banjë dhe një e treta pranon të përditësoj mediat e tyre shëqërore gjatë banjës. Por a e dini se kure përdorni telefonin në banjë, ju jeni duke rezikuar shëndetin tuaj. është në të vërtet një zakon që do të bala me funksionet trupore dhe shëndetin tuaj të përgjishëm. Doni dëshmi Këtu ju keni të gjitha dëshmit që ju duhet të dini për të ndaluar përdorimin e telefonave tuaj në njëherë në banjo. Thuaj për shëndetje për salmonelen. Nëse po pës njështë kush ose qëfar janë këto, ata janë miqë tuaj më të mirë që gjenden përgjësisht rrëth komoditetit të banjës. Ju mund të gjeni letësisht qindra baktere, shumit sa janë të padëmshme por shumë prej tyre janë patogen të mundshëm, që mund t'ju bëjnë shumë të sëmur. Dhe nëse doni të gjeni, disa të këqia, vazhdoni të përdo telefonin për një kohë të gjatë, shumë si për faqë banyo, si për shumë blurinale, vëndit tualetit, lavamat dhe rubineta, janë të mbuluar me mikrobe dhe rezikuin kontaminimit të telefonit bët me i matë, kur i përdorim ato për një kohë më të gjatë në banjë jepi një trurit një pushim. Si pas një studimi, 25 veta të anketuar përdorën tualetin me telefonat e tyre për gjdo gjë në mes 5.10 dhe në 25 minuta. duke shpenzuar penzuar me satarisht 25 minuta që të dit, por pa telefon as një për tyre nuk kaloj më shumë së 10 minuta në banjo. Ndo shta gjë me e keqe për produktivitetin tëndë duhet të jetë në telefonin tuaj në banjë. Nëse kur nuk e lëtrurin tuaj të relaksohet dhe të endeni, kur nuk do të gjeni zgjidhe për problemet më të thella kryuese, që janë në fund të fundit më të rëndësishme, se ti përgjigjen një emaili maili brënda 5 minutave. Hemoroidet mund të godasin së shpeti. Kur qëndroni në tualet për më shumë se 20, 30 dhe 20 minuta, ju jeni duke bërë presion të panevojshëm në rektum, gjë që mund të shkaktoj hemoroidet dhe të bëndë një hemoroide e gzistues në më keqë. Ju nuk duhet të qëndroni për një kote të gjatë në banjë, kur uleni vetëm pasi të keni mbaruar, duke u thitur në telefon, kjo bëhet problem. Pozicion i vështirë dhe i pakonqëm i ullë në banjë, mund të shkaktoj probleme nervore, pse nuk duhet ta përdorni telefonin në banjo. smartphone janë kthyer në një pjesë të pandashme të jetës tonë dhe shumë nuk i heqin nga dora as kur hyn për të kryer nevojat e tyre personale. Sipas studimeve të, të ndryshme, deri në 75% e njerëzve përdorin smartphone-ët dhe në tualet, por mjekët palemërojnë se mund të sëmureni duke bërë këtë gjë Një smartphone që mëret me vete në tualet, përmban dhe i në të mbëdhjet herë më shumë mikrobe, se një telefon tjetër. Vetë telefonat përmban mikrobe të shumëta, përfshire dhe baktere, ushqimi dhe piesh. Me të përdor në tualet, vëndi i cili njët, si më i pasur në mikrobe, telefoni juaj, këthet në një foleku mikrobet, edhe mund të shumohen, duke u këthyrë në një rezik për shëndetin dhe organizmin tuaj. Ky rrezik shumë fishohet nëse një telefon përdoret nga më shumë se një person. Bakteret të rrezikshme mund të ngjiten në telefonin tuaj dhe më pas të përhapen edhe tek të tjerët. Por çfarë mund të bëni për të minimizuar rrezikun e përhapjes së infeksioneve? Së pari, mos e merrni kurrë smartphone-in me vete në tualet dhe përpishën i të mosë përdorni atë, ndërko që jeni duke ngrën. Desinfektojni regullisht smartphone-in tuaj, veçanërisht pas të i keni përdor në tualet, mos arroni të lani duart të regullisht, veçanërisht pas të të largoni nga tualeti dhe pas i keni prekur telefonat e të tjereve. Gabime që i bëni telefonit gjatë karikimit Mbushja e shpesht e telefonit. është mirë që asë njerë të mos të lejonin telefonin tuaj, të bjerë dinë një përqint të bateris, dhe pastaj të mbushë dinë një qintë përqint. Mos të lini në karikim gjatë natës. Mos të mbush një asë njerë telefonin tuaj, dinë një qintë përqint, dhe gjithashtu mos të lini në kasë, dhe risa ini duke e karikuar atë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyrë ato. Faleminderit që e pat videon ton, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.